Bonjour, aujourd'hui on va voir il faut sauver la planète, aussi le pronom COD et le verbe devoir plus un infinitif. Premièrement, on va se rappeler un peu de ce qu'on a parlé l'autre fois. On a parlé du temps qu'il fait. On a parlé donc de comment on peut décrire le temps. Qu'est-ce qu'on a utilisé pour décrire le temps? On a utilisé les verbes personnels. Përdorëm foljet pavetare. Dhe ja ku I kemi edhe një herë për t'i rikujtuar së bashku il pleut, bie shi, il neige, bie dëbor, il fait beau, shko e bukur, il fait chaud, bën nxehtë, il y a de l'orage, ka stuhi, il y a du soleil, ka diell, është moti me diell pra. Donc, on peut utiliser ce qu'on a ici, mund të përdorim këto që kemi këtu ou tout ce qu'on a appris l'autre fois. Dhe gjithë ato që morëm radhën e kaluar pour parler du temps qu'il fait, për të folur pra për motin. Aujourd'hui, on va passer à la page 68. Sot do të kalojmë në faqen 68, on va voir un tract, do të shikojmë një fletpalosje. Le titre c'est Il faut sauver la planète. Duhet të mbrojmë planetin. On va voir les choses qu'on doit faire et les choses qu'on ne doit pas faire pour protéger la planète. Do të shikojmë gjërat që duhet të bëjmë e gjërat që nuk duhet të bëjmë në mënyrë që të mbrojmë planetin. Alors, il faut sauver la planète. La planète est en danger. On ne la respecte pas. Si nous voulons la protéger, voici ce que nous devons faire. On ne pas faire. Planeti është në rrezik. Ne nuk e respektojmë atë. Nëse ne duam që ta mbrojmë, ja disa gjëra që duhet të bëjmë dhe që nuk duhet të bëjmë. Il faut, duhet, recycler les déchets, të riciklojmë mbeturinat. Tu dois les trier et les jeter dans les différentes poubelles. Ti duhet I ndash dhe ti hedhësh në kosha të ndryshme. Utiliser les transports en commun ou le vélo, të përdorësh transportin urban apo bicikletën. En ville, la voiture et le scooter doivent rester au garage. Në qytet, makina dhe motori I vogël duhet të qëndrojnë në garazh. On doit économiser l'énergie. Il faut donc économiser l'énergie. Të kursejmë energjinë. N'oubliez pas d'éteindre la lumière. Mos harroni të fikni dritën. La télé ou l'ordinateur quand tu ne l'utilises pas. Të fikni dritën, televizorin apo kompjuterin kur ju nuk I përdorni ato. Il ne faut pas, nuk duhet, jeter les déchets dans la nature, të hedhim mbetjet apo mbeturinat në natyrë. La planète ne doit pas devenir une poubelle géante. Planeti nuk duhet të bëhet një kosh gjigant. Laissez couler l'eau quand tu te laves les dents ou quand tu prends une douche. Të lësh ujin të rrjedh kur ti lan dhëmbët apo bën një dush. L'eau est précieuse, nous devons l'économiser. Uji është I çmuar dhe ne duhet ta kursejmë atë. Utiliser trop de sacs plastiques, të përdorim shumë çanta plastike, pra qese plastike. Achète une grande et réutilise-le quand tu vas faire des courses. Por bli një çantë të cilën mund ta përdorësh sa herë që ju bëni pazaret. Et vous, est-ce que vous faites tout cela? Po juaj bëni të gjitha këto? Est-ce que vous comment vous respectez la nature? Si e respektoni ju natyrën? Ici, vous avez les mots nouveaux, këtu keni fjalët e reja pour le thème Il faut sauver la planète. Bon, maintenant on va voir des expressions pour exprimer une nécessité, une obligation ou une interdiction. Do të shikojmë disa shprehje të cilat do të shprehin një nevojë, një detyrim apo një ndalim ose një mosbërje të një veprimi. Si do jetë struktura e tyre? Pra si do të ndërtohen këto fjali? On va utiliser le verbe devoir plus infinitif, do të përdorim foljen devoir plus një infinitiv për të exprimer une nécessité, për të shprehur një nevojë. Si për shembull, on doit jeter les papiers à la poubelle, duhet të hedhim mbeturinat në kosh. Il faut plus infinitif. Il faut plus infinitif. Il faut plus një folje të pashtjelluar. Pour exprimer une interdiction. Ne jette pas de papier
par terre. Ose il ne faut pas utiliser trop de sacs plastiques. Nuk duhet të përdorim shumë qeset plastike. Une verbe a l'imperativ, një folje e cila është e cila është dhënë në mënyrën urdhërore. Et protégeons la nature pour exprimer donc une obligation. Të mbrojmë natyrën, për të shprehur kështu një detyrim, një gjë që ne duhet ta bëjmë me patjetër. Et de l'autre côté, vous avez d'autres exemples. Në këtë anën tjetër keni shembuj të tjerë pour exprimer une nécessité, une obligation ou une interdiction. Bon, maintenant on va voir les pronoms COD, do të shikojmë trajtat të cilat zëvendësojnë një kundrinor të drejtë. I përdorim zakonisht për mos përsëritur kundrinorin në fjalinë pasuese. Duhet të dimë që ato do të përshtaten, pra do të zëvendësojnë sipas gjinisë që ka pasur kundrinori, pra që ka kundrinori. Nëse kundrinori është i gjinisë maskullore, masculin, on va utiliser le ou le apostrophe. Le apostrophe e kemi thënë gjithmonë që do të përdoret si on a un voyelle ou un h muet. Nëse kemi një zanore apo një h jo të zëshme. Si le COD au féminin, on va utiliser la ou le apostrophe. Nëse kundrinori është i gjinisë femërore, do të përdorim la ose le apostrophe. Nëse është pluriel, nëse është në gjininë maskullore ose femërore, por në numër shumës, do të përdorim le. Si vendosen ato në frazë? Vendosen gjithmonë përpara foljes. Shikojmë disa shembuj. Në një frazë pozitive, on ne la respecte pas. La, ne nuk e respektojmë atë. Kë nuk respektojmë natyrën. Pra, la korrespondon në shqip me atë. Dans une phrase négative, on ne la respecte pas. Ne nuk e respektojmë atë. Kë nuk respektojmë? Pra, la përsëri zëvendëson natyrën ose planetin, la nature ou le planète. Avec un verbe plus infinitif, mund të kemi një strukturë të tillë fjalie dhe përsëri do ta vendosim le midis doit, pra, nëse kemi këtë strukturë, pra tu dois, le trier, folja devoir plus le plus trier, pra le pronom COD. A l'imperativ afirmativ, nëse fjalia është në mënyrën urdhërore, gjithmonë do të vendoset folja, pastaj përemri ose trajta që zëvendëson kundrinori, si shembull, réutilise le, ripërdore atë. Donc, le sac plastique, qesen plastike apo le sac qu'on doit réutiliser. Bon. Vous allez voir les exercices à la page 69 et 70, do të shikoni ushtrimet në faqen 69 dhe 70 dans le but de mieux fixer la grammaire, në mënyrë që të fiksoni më mirë gramatikën qu'on a pris pendant ce chapitre që kemi marrë gjatë këtij kapitulli. Maintenant, on va voir la BD, donc c'est quand même la bande dessinée, Le fleur de bitume. Je vais le lire. Alors, fleur de bitume. Je suis tombée dingue d'une jolie fleur de bitume. Elle va souvent écrire des poèmes sur des cahiers en papier recyclé. Elle a l'air super concernée par l'environnement. La preuve, c'est qu'elle triait les déchets. Je le sais parce que j'ai fait une enquête. C'est comme ça que j'ai découvert où elle habite. Elle, comme les fleurs et la sauvegarde de la planète, c'est deux trucs qui me passionnent aussi. J'ai décidé de lui envoyer un message clair. Donc, ce garçon, il est tombé dingue de cette fille. Ky djalë ka një simpati për vajzën et il l'appelle fleur de bitume, të cilën e quan dhe lule zifti, parce que la fille est une fille qui aime protéger la nature et qui la respecte beaucoup. Pra vajza është një vajzë e cila e respekton dhe e mbron natyrën e il veut faire comme elle, dhe ai dëshiron që të bëj si ajo, donc faire le triage des déchets, të bëjë ndarjen e mbeturinave et d'autres choses que font les personnes qui protègent la nature. Il a décidé de lui faire un cadeau.
ka vendosur në fund të bëj një dhuratë, comme vous voyez sur la photo, si që shikoni në foto, il a dessiné une fleur avec la moto. Ka vizatuar një lule me tymin që lëshon motori, pra. Donc, comment vous pensez, est-ce qu'elle va aimer ça? Duke qenë se ajo është një ambientaliste, një vajzë që i pëlqen të mbrojë natyrën, a do t'i pëlqejë kjo gjë? Vous allez l'écrire, do ta shkruani këtë në ushtrimin 4. À ton avis, est-ce que la fille va aimer le message de smak? Pourquoi? A do ta pëlqejë vajza mesazhin e smakut? Përse? Et pour finir, dhe për ta mbyllur, vous allez voir faire le point, do të shikoni të bëjmë përmbledhjen pra, à la page 62, në faqe 72, les exercices, ushtrimet që kemi këtu. Të cilat na rikujtojnë të gjithë fjalorin që kemi marrë gjatë këtij kapitulli. L'exercice 4, à la page 72, et devoir à la maison. Ushtrimi 4 në faqe 72 është detyrë në fletoren e detyrave të shtëpisë. Ici vous avez les mots nouveaux. Këtu keni dhe fjalët e reja de fleur de bitume. Bon, alors on a terminé pour aujourd'hui, mbaruam për sot. Au revoir et merci.